Socialistët zhvilluan për her të parë online mbledhjen e asambles komtare pas gjedjive parlamentare të 25 prillit. Krye socialisti Rama nuk mori pjes për shkak se pakor për para mbledhjes unis drejt turqis në një vizit zyrtare dy ditore për ecurin e projekteve të bashkëpunimit dy palësh së bashku me disa ministrat të kabinetit. Mbledhjen e drejtoj numri 2 partiz Tauland Balla, i cili deklaroj se pavarësisht fitores, socialista do të kryen një analiz në të gjitha strukturat në gjesht muaj të ardhshëm në përmjet ngritjes e një komisioni të posachëm. Në të gjitha qarqet, duhet do mos do të përmirsojmë përbërjen e strukturës son organizative dhe forcimin organizatave tona socialiste, të cilat jonë në të gjithë teritorin kanë apo kishin efektivitetin e dur në kongres, do të paraqesin vizionin Shqipëria 2030, si dhe angazhimet tona kryesore të programit të riqeverisë. Mbledhja zgjati vetëm 30 minuta dhe miratoi thirrjen e Kongresit të jashtëzakonshëm në 12 qershor, që përkon edhe me 30 vjetorin e krijimit të Partisë Socialiste.